Përshëndetje të dashur miqë, më zana, sipas parashikimeve lidhur me shifrat e turizmit veror nga disa platforma të udhëtimeve në internet. Populariteti I tregut veror në vitin 2023 pritet të kalojë atë të së njëjtës periudhë të vitit 2019. Tregu I turizmit veror të këtij viti ka qenë plot me pika të spikatura. Mënyrat e reja për të kaluar pushimet verore promovojnë prirjet e reja në konsum dhe shlirojnë potenciali afatëqat të konsumit turistik. Në sezonin vjetor të diplomimit në verë, më shumë maturantët qezin të apojnë në udhëtimi si një mënyrë ceremoniale në ndërim dhe linjës së dyre, ku preferojnë ata të shikojnë për vizitë. Të dhënat e një agjencie turistike kineze në internet të tregojnë se qytetet njohura si Shanghai, Nanking, Changsha dhe Qingdao janë destinacionet njohura për udhëtimet e diplomimit. Këto qytete ose kanë parqe tematike super të mëdha, ose kanë të famshmit kryesore në internet, edhe jetë e natës e ushqimi në këto qytete kanë zgjedhje të pasura. Përveç kësaj me ardhi e pushimeve verore, shumë student në zgjedhin të fillojnë një vizit si pas pikave turistike të përmendura në librat e dyre, duke përjeduar sfondi kulturor dhe aludimet historike në tekstë. Një studiues I posaçëm në qendrën kërkimore të turizmit të Akademisë Kineze të Shkencave Shoqërore, u rrëshëm, u shpleh se tipari më kryesor I vizitës si pas librave është kombinimi I lëndës së gjuhës kineze dhe disiplinave të shumë fishta. Duke lidhur kulturën, historinë, gjeografinë dhe veçantinë e kinezishtes së bashku. Risi janë bërë në formë e lojës, e cila është ezi një pasqyrë e gjallë e përmirësimit të nevojave të turistëve. Sektori I turizmit në verë të do forcojë zhvillimi e ekonomisë kineze në mënyrë të qëndrueshme. Po ju si të një kaloni pushimet verore, mund të lini përgjigjet duajet e komendet.